E, kurbeti. E kjo bot kaq e vogël ku pas ka pun të mdha. Qysh thon, fjalët e popullit hallit, hallit s'po i nga. A pe sheh pra, qysh jeton sot njeri shqiptar? Me mburrjen gjaku ti edhe pse s'ka thot jem krenar. Sa nona presin, sa nona dvesin për fmit e tyne që s'i kanë nga dvetit. Jën shqipet e mallit djegun, jën shqipet kërqëzi, jën shqipet e migrimit, shqipet e kurbetit. Unë për i men nuk takova ty oj vujtja e kurbetit. Do takoj nëjher, vesh maj mi mirë shqipet nga djetit, se kanë shku për mu kthyher do kur do trullin e vet. Se dhe u huaj, buka huaj, nuk ngi qysh do bash. E kom marrë këtë porosi prej zemrave të nonave, po e përcjell mes për mes autopolantave. Mos harroni fermirin e tokën ku u rritet, ku fillut me hec se prej djepit ju u ngritët. O shqiptar, që pat vite në kurbet, çdo non që e la t'shpi tash është plak, hajde po t'pret. Takoj e lokën tonë se telefoni nuk hek mall, pa ti prek dure faqe se mërzia e ka marrë. Që pat vite në kurbet, çdo non që e la t'shpi tash është plak, hajde po t'pret. Takoj e lokën tonë se telefoni nuk hek mall, pa ti prek dure faqe se mërzia e ka marrë. Mërzia e ka marrë nanën që pret të dera, djalin më kthy që se pa pse plot pranvera, gurbetqarin që në zemër diçka e ka pre, vitet shkojnë e vin e ai pret më kthy në atdhe. E vet gurbet kesh po s'kish lezet pas gjuhë shqiptarit, e kuptova e ndjeva mërzinë e gurbetqarit. Mërzia patriotit është ma madhe se deti me uj, kërkur se beson pa provën dhe unë e huj. E fati u ka skep në për brigjet e botës, e unë prej mërzis të i pi po i bin fund gotës. Me raki, se s'po jam afër jush, kjo tem e prekshme me do tjetër po e mush. Ju s'keni faj, kushtet e këqija na njekën, kloton gër gurbeti do, përjetësisht mbeten atje. Po e lan një amanet në sy, her do kur do eshnat me ja kthy O shqiptar, që pat vite në kurbet, çdo non që e la t'shpi tash është plak, hajde po t'pret. Takoj e lokën tonë se telefoni nuk hek mall, pa ti prek dure faqe se mërzia e ka marrë. Që pat vite në kurbet, çdo non që e la t'shpi tash është plak, hajde po t'pret. Takoj e lokën tonë se telefoni nuk hek mall, pa ti prek dure faqe se mërzia e ka marrë.